Bukurie, 5 minuta i kena kohë. Jo, 5 minuta jon pak. O, për një me? Edhe një sens ta kom tregu që ajo, unë e kom, jom kon vet police, 4 vjet, kom punu në aeroport, edhe unë e di, e kom, Zati, e mrekulli, moj. Edhe e, kom kryu atë shkollën e policisë, edhe unë e di që ata mësusat që më kanë mësu mu, na kanë mësu që mos me reagu ashtu shumë agresiv, ata policët edhe ishin kon tri, djem tri, po edhe ishin kon polic tri. Ata erdhën shumë me një, shumë agresive, erdhën shumë, na u vërsulën neve shumë, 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 edhe mu më qitën prej spitalit, më shtinën me shku në tjetrën emergjencë, burrin e nalën aty. Shkum në tjetrën emergjencë qytetit, vushtriasit e din, edhe atje na pritën mirë, kontrollun, i dhanë infuzion qikës, e qetësun, shumë mirë, kënë rregull, po na thanë që prej shtatëve, mramje që ka ardha e doktoresha, i katërti rast që vjen e njëjta histori si kur e juvja, që i ka qitë prej spitalit ajo. E dita, po du me thonë diçka, kjo Kosova jonë e mirë, e, që po tranohem me ardhë atje, e krejt tranohem, unë e di që edhe fëmija mi, shyqyr Zotit, unë e o Zotit i lutna që fëmija mi dojnë më kthy në Kosovë. Sen tjetër ma ndjenjë të mirë nuk e kam unë që e di që nëse unë e nesër kom e dek, fëmija e mi kanë më kthy në Kosovë me jetu. Unë e veç për që ata kom e dek mas qetësi kom e dek. Para lufte nuk e di tash, unë kom dëgju, nashta s'është e vërtet, që më kon me e rekret, atje ka ana Dugagjinit, thojshin që për shembull për një rast vdekje i kanë thirr do gra që kanë vajtu, i kanë pagu, si kur tash defatore që i paguajnë nëpër darsma, nuk e di a është e vërtet, veç po foli kështu. E po du me lidh që Kosovës tonë Bile njoni sot është në politik, që është, i ka ra defit, e, në Gjakov, sot është kështu, mirët, aktiv politik. E, po du me të thonë që Kosovës tonë të mirë i duhen një shtatë qasin njerëz që vajtojnë 24-7 që na ka gjetë neve. Që na ka gjetë moj? Vica na u rritën 30 euro pensionet? A e pe konferencën, unë të përcjella shumë mirë, a e pe konferencën? Ka mirë moj, 30 euro, ej, pensionet, kjo është pozitive. A e din të që burri jam është i plagosun në luft. Burri jam i ka bo 18 vjet në luft. 18 vjet i ka bo në mal. Kur i para se mi bo 18 vjet ka shku ushtar, e tash është dash mi marrë rrugët e gërbetit. Qa me thonë ma shumë? Oh, më e dashur, ky vendi jo nuk ka asistent as për fëmijët me nevoja të veçanta, mi neve na familje. Asaj Kosovës oh. tonë. Pej, a e din ti që nuk kena pej në që QUK? Pej, skalper, për sall, nuk kena. E qa fola unë deri tash, e i më rëmë me. Por që shepata unë sot në fjalim, një ditë duhet mos me pas për mja ditë të nesër mes kur kena. Kush u kon atë kohë prej 2004-ës deri 2007-ën, kush u kon polic e din që na premtuan që pe rritin rrogën. Policia s'ka sigurim shëndetësor. 98% policëve shkojnë a hina në kredi. E, a e din sa e mersha unë në rrogën e policisë, që u dashke më nis prej Vushtrës 2 orë për para, me shku në aeroport 12 orë me punu, e 2 orë me zgjatë 16 orë nuk e shisha qikën, merë me me nuk kon qika e madhe në kopsht një herë ish helmu, gati ish kon të dekun e as kum ditë kur që as një gjo as sen. Plus, e mersha rrogën 120 euro se e morra edhe në një kredi, kënë se me bo diçka, e, u dasht prap mu kthy në Spanjë me shku, edhe tani. E dashur, unë të rrethi i smetit këta polici shoh për ditë që zgjasin, qesin dorën si autostop për me i çu në Mitrovic ose diku. Hala sot. Hala sot, sa zor, sa zor. E kur shkova në Spanjë tani ja blejsha një Barbie qikës 120 euro, një herë e dashte një Barbie ish dalë ekstra, e, kishëm situatën mirë. Ajo Barbie e trasha? Jo, e hom, jo e hom nuse, veç atë Barbie nuk e kish në koleksion, ish dalë nuse ajo Barbie, edhe ja bleva 120 euro, e ruja atë Barbie se është sa një rrogë jamja e policisë. E ka njerë po menoj që Kosovës tonë të mirë i ka bo se hire dikush në gjuhë të huj që s'monët kërkush m'i ra n'fija asoj gjuhe. Se di. Zonja Bukurie, a vjen të hanën të unë në studio? Po. Po qysh s'vi që po më shten me pi kafe, që ku më shtinë dje që pishe kafe, unë s'më isha mu që me qitë një kafe, po qysh s'vi. 2 orë kena program veç unë e ti. Oh, sa mirë! Hajde, pe u të Mirë ardhë, rruga mbarë për Kosovë, me nxi po pres me të përqaf. Je si dritë, Edhe unë e ty. Je një gru tipike shqiptare, Jona. Faleminderit Përqafi shumë. shumë. Fala vajzave.